Një gotë hirë në ditë rigjeneron mëlçin dhe shplan helmet nga trupi. Hira është lëngu i cili përftohet nga qumshti lopës me rasje në përpunimit të djathit. Është shumë e pasur me minerale, vitamina, aminoacide, proteina dhe bashkimet të tjera të cilat janë të shëndechme për organizmin ton. Me qënë se është fjalla për lëngje, edhim që ato shpejtarin deri tek të gjitha organet në përmjet të cilave kompensohen shumë mungesa në organizmin ton. Për shkak të vlerës së ulët pH-it, transportimi deri tek organi është shumë i shpejtë dhe efikas. Në një litër hirë mund të gjenden vetëm 360 kalori, gjë që është përgjysmë më pak se kaloritë të cilat mund të gjejmë në një litër qumshti të freskët. Përpos saj, që përmendëm më sipër, hira përmban dhe albumina, mineralet të cilat gjenden në hirë, mirë mbajnë tonusin e qelizave dhe pengojnë tensionin e lartë të gjakut, sulmin e trurit dhe infarktin. Nga ana tjetër, proteina pengojnë osteoporozën, regulojnë kolesterinën, ndalin veprimet e gurzave të dhëmve, rrisin masën e muskujve, forcojnë imunitetin, zvoglojnë stresin dhe, ajo që është më e rëndësishme, rigjenerojnë mëlçinë. Duhet të dihet që ushqimi intensiv me hirë në të gjitha format originale të saj dhe derivateve çon deri tek rigjenerimi i shpejt i vendeve të sëmura në organizëm. Njëra ndër mënyrat e përgatitjes së hirës, një litër qumësht vlohet, derisa është ende qumështi nxehtë, shtohet lëng limoni, lihet të ftohet dhe kur të ftohet, vendoset në një shishe, mbahet në frigorifer dhe konsumohet çdo ditë nga një gotë.